Keni sigur që Durrësi është qyteti më i madh turistik i vendit, me numër vizitorësh, numër turistësh, nuk ka njëri që vjen në Shqipëri dhe mos vin Durrës. Kemi përcaktuar me bashkinë e zonën e Ishtit si një zonë për zhvilluar resorte turistike. Duam të krijojmë atje një model të një resorti turistik me numër të madh shtretërisht, nga ana tjetër në plazhin e vjetër. Mendojmë që të ndihmojmë bizneset, operatorët turistik që të përmirësojnë strukturat, të standardizojnë dhe të japin mundësi që të kryejnë shërbime sa më të mira. Kemi përcaktuar zonën e Kallmit si një zonë për ekoturizëm. Ne sa po mbarojmë me zotin Banjush, e falenderoj edhe në Banjush. Nëse ka ndonjë pyetje tjetër, faleminderit, zotin Banjush. Sot në orën 10, Komuniteti i Kontabilit Natyror dhe Ekspertët Kontabil të autorizuar të qytetit të Durrësit organizoi një takim me kandidatën për kryetare bashkie për zgjedhjen si qeshore të qytetit, zotin Banjush Darko dhe zotin Gjida Duma. Njoftimi ka qenë për të gjithë në orën 10. Janë njoftuar të gjithë dhe në orën 10 filloi takimi. I pari që mbriti pranë nesh ishte zoti Darko, i cili parashtroi platformën e tij për zgjedhjen e qytetit në 4 vite arshme. Zonja Gjida Duma u paraqit me vonesë në takim, ne e mirëpritëm, e dëgjuam, mendojmë se takimi shkoi shumë mirë. Ky takim ishte që kandidatët të parashtronin idetë e tyre dhe platformat dhe një takim ku të kishte debat në ministër. Zoti Darko ka ardhur në 10 pikë në orarin në cilin filloi takimi. Zoti Darko ishte vetëm në procesin e falënderimit. Do me thënë, me zotin Darko ishim mbaruar të gjitha pyetjet, ishim shtëruar të gjitha pyetjet të cilat ne i kishim njoftuar në planin tonë punës. Zonja Duma, kryetare e tonë, vjetë e gjithë, në 50,